Përdor transportin publik? Po, e përdor shumë. Me gjithë që kam automobil, po për shkak të vështirësive që ka qarkullimi automobil, me automobil, që sigur se e dini për shkak të kësa shoqërisë sot, me prirja për automobilin, gati-gati automobili ishë bërë rezidenca sekundare e shumë njerëzve. Dhe kjo ka arsye të ndryshme, jo vetëm për shkak të modës, po është dhe për shkak të nivelit që kemi me transportin urban. Më lejoni ta theksoj. Habitati i jetës urbane në kohën e sotshme dhe i autobusave urban është shumë i përzier. Dhe në to, dhe duket që kjo këmisha e trupi i qytetit ton e ka shqyër këmishën urbane, këmishën e këti shërbimi urbani, cili akoma nuk i përgjigjet në mënyrë adekuate, sepse si që shikoni, jo vetëm që nuk janë në regulacionin kohor të dur, jo vetëm që janë të pakta, por kanë humbur në një farë mënyrë, kemi humbur besueshmërinë se mund të realizojmë shërbime në kohë nëpërmjet urbanit. Po pse ka humbur pra kjo besueshmëri? Sepse nuk janë nuk vinë në kohën e dur, nuk i kanë siç është në perëndim që në 17:45 vjen i pari, 17:55 vjen i dyti që ti planifikosh kohën. Pra ka humbur besueshmëria që ti mund të realizosh në kohë detyrat dhe problemet që ke. Juve çfarë ju shqetëson më shumë, profesor, kur e përdorni transportin publik? Shikoni, transporti publik ka disa probleme që janë të brëndshme, ka dhe disa probleme që janë të jashtme. Unë mendoj që duhet ta shikojmë nga dy aspekte. Edhe nga lidhja shkak pasoj me që për shkak të profesionit tim jam i prirur ta shikoj këtë gjë, që do të thotë, ato probleme që kemi në përurban, si që shtytja, si që përplasjet, konfliktet e tjere, vinë si rezultat i mungesës së kapaciteteve të ofrimit të shërbimeve në sasinë dhe cilësin e duhur për këto. Kjo është e para. Por, së dyti argumenti, dytë, unë them gjithmonë që pas kësaj nuk do të thotë për shkak të kësaj. Do më thënë, me qenë që kemi këtë nivel të shërbimit urban, duhet justifikojmë dhunën, agresionin, vjedhjen, pedofilin, ngacmimet seksuale, neurotizmin, grushtet, dhunën që ushtrohet në përurbanet, të cilat shpesher janë bërë konglomerate, qëndra ku krijohet një kolizion i konflikteve të shumta.